Ke punuar me trajnerin Lirdaja, duke qenë se ne Of. si media, ne si gazetarë kemi shumë të vështirë të komunikojmë me Lirdajen se nuk është as pak me kontakt me gazetarët, nuk e ka qenë fare këtë kontakt me gazetarët. Na trego pak më shumë për Lirdajen, majsa ti ke punuar dhe çfarë shihet kalon si trajner. Si trajner, brenda fushës është nga ata trajner që ta bën futbollin më të thjeshtë. Për brenda në fushë është i thjeshtë, kërkon gjën e sigurt, i e bërit me ekipit dhe ka shumë autoritet me futbolistët. Pastaj marrëdhëniet se si ndërton me dikë ndryshojnë në varësi të situatave, dikë mund ta trajtojë më mirë, dikë mund ta trajtojë më keq. Unë personalisht nuk jam ndarë në një mënyrë fort shumë dashamirëse, sepse dëshira ime ishte që, jo vetëm e imja, po dhe e presidentit ishte që unë të vazhdoja të rinovoja kontratën dhe për një afat kohë, akoma dhe më tepër, për 3 vjet të tjera me Ballkanin. Gjë që se kam thënë, po e them sot. Kemi rënë dakord deri në detajet e fundit, por që çuditërisht atë ditë profesori ndryshoi mendje edhe u nda rrugët në një Do të mënyrë. thënë rrugët tua me Ballkanin u ndan sepse profesori Po. Lirdaja nuk të donte më në ekip. Do Në një me farë mënyre? thënë, kontrata nuk është vazhduar vetëm për dëshirën e profesorit Liri, sepse kishte koncept tjetër për Portën apo për dikë tjetër që do afronte në ekip. Ndodhin dhe këto, e Ndodhi, di më ndodhi, ndodhi, minutat e fatkeqësi ndodhi. fundit, ku lojtari nuk di ku të shkojë. Jo, Stivi nuk ka pse mërzitë se fundi Jo, lua me unë... një ekip shumë të madh si Çamutari Absolutisht, por një plan... dhe Ballkani, pavarësisht se ka shkuar 2 herë në grupet e Europës, nuk e ka historinë e flamurtarit. Edhe, kështu që ndonjëherë fati të jep Çdo gjë ndodh mundësi, për një arsye. të jep mundësi në Ndoshta edhe për rikthehesh, më mirë. ndoshta mund të jetë ana ekonomike është çështje tjetër, po më po flasim për skuadën, dhe ja, fati do ta rikthejë dhe ndoshta jo vetëm fush, po do ta rikthejë edhe flamurtarin e lirë, do jesh pjesë Absolutisht. e Në superiores, prapë superiores. aty ku të urojmë shumë suksese, pastaj për karrierën vazhdim.